që nga viti 2013 në lulishtën bregdetare të sheshit Taulantje në Durrës, është vendosur një ansambël monumental me dy gladiatorë, vepër skulptorit të madh Janaç Paça. Tashmë 5 vite pas së veprës të bukur, me domethënie historike për Durrësin dhe vizitorët e huaj që preferojnë bregdetin ton, konstatohet se veprat janë dëmtuar përsëri. Edhe këtë ditë kamerat e televizionit Adrianet kanë fiksuar dëmtimin më të fundit që është bërë këtyre monumenteve nga persona të pandërgjeshëm. Njëri prej tyre është dëmtuar shpata. Ai është shtyrë tërësisht, shoqëruar dhe me dëmtime të tjera anësore të dyja skulpturave. Duke sigur personat e pandërgjeshëm kanë dashur që të korrigjojnë skulptorin dhe të kthejnë një betejë reale në Thonjza për të paraqitur një fatkeq, të cilit i shtyrë shpata në betejë. Por kjo ndodhte si realitet i kohëve barbare, ndërkohë që në një shoqëri të civilizuar si jona, ky realitet vrasës për veprat e artit nuk duhet të ekzistojë. Është e katërta herë që dëmtohen gladiatorët. Është realisht një barbari modern ndaj tyre, që duket sikur vijon në kohë pas fatit të trisht të gladiatorëve, të këtyre aktorëve të armatosur të vdekjes. Monumentet janë sot atraksione turistike, por që kërkojnë kujdes. Vrasja parë e këtij kompleksi monumental ka qenë shtetërore, pasi ato nuk u derdhe në bronz sikur se ishte projekti. Projekti i arkeologut të shuar të Durrësit Vangjel Toçi parashikonte që veprat e Paçës, gladiatorët, të derdheshin në bronz, por sot ato janë të derdhura thjesht me çemento, e cila edhe pa thyrjet nga keqdashtit të ndryshëm që sistematikisht shkatrojnë objekte simbole historike, po dëmtohet dhe nga gjendet atmosferik. E kemi theksuar dhe më parë se Durrësi, për të treguar simpati për historinë e vet, duhet të gjejë aq bronz sa për të bërë të patundshëm gladiatorët, këto simbole unikale, të harmonizuara me amfiteatrin tonë historik, dhe jo të lërë ata në mëshirë të fatit.